Një burr 30 vjeçar i shtyr nga situata në familje vendosi ta çojë baban e tij të moshuar në një shtëpi pleq. Ai e çoi baban në një institucion të njohur, të drejtuar nga një burr i moshuar i njohur për mirësinë dhe mençurinë e tij. Kur mritën, drejtuesi i moshuar doli për t'i përshëndetur. Për habin e djalit, ai vuri re se drejtuesi dhe babai i tij po bisedonin ngrohtësisht, sikur të njiheshin prej vitesh. Kurioz, djali e pyeti: "E njihni baban tim?" Drejtuesi buzëqeshi dhe tha: "Po, e njoh. Më lejoni t'ju tregoj një histori." Ai tregoi me dorë nga i moshuari dhe vazhdoi: 30 vite më parë, ky burr erdhi këtu dhe adoptoi një djalë jetim të smur, të cilin të gjithë e kishin refuzuar për shkak të shëndetit të tij të dobët. Ai i dha atij djalit një shtëpi, u kujdes për të dhe premtoi se do t'ia kushtonte jetën për t'i dhënë të ardhmë të ndritur. "Ky djalë meriton më shumë," tha ai. "Do të bëj gjithçka që mundem që ky djalë të bëhet njeriu më i pasur dhe më i suksesshëm para se të mbush 25 vjeç." Djali mbeti i ngrirë në vend. Me një ndjesi të çuditshme që po i ngrihi në krahëror, zëri i drejtuesit u bë dhe më i butë. Ai djali i vogël ishte ti. Ai ta shpëtoi jetën kur askush tjetër nuk do ta bënte. I pushtuar nga ndjenja faji, djali ra ngjoi para të atit. "Baba, më fal," tha me lot në sy. "Të lutem, më fal që desha të braktis." Plaku buzëqeshi dhe tha: "Bir, unë të kam falur tashmë. Mund të më kesh larguar nga shtëpia për shkak të situatës tënde, por unë nuk të mbaj natë. Megjithatë, duhet të them këtë: të kam hequr nga trashëgimia ime. Në vend të kësaj, kam lënë gjithçka që zotroj për këtë jetimore që tani unë i përkas. Mos harro kur nga ke ardhur dhe ato që të ndihmuan të ngjitesh lart. Nëse harron këtë, do të humbasësh më shumë se sa pasurinë. Do të humbasësh vetë. Nëse e gjen këtë histori me vlerë, të lutem, jepi një pëlqim dhe shpërndaje tek miqtë tu. Zotit bekoft.